tatë frashi antifashist ka qenë padyshim. Dhe ka thënë hapur fare që unë me komunistët nuk do të kemë asnjë raport. Nuk ka figurë historike shqiptare pa kompleksitetin e vetë. Gjitha figurat e historisë shqiptare e kanë dashur Shqipërinë. Por flasim për momentet caktuara në jetën e tyre ku kanë gabuar, kanë gjykuar jo drejt. Është të mërshme, pa i vret në drita e tia, i vret madhështi e ti. Ata janë alarmuar shumë. Këta dolen me një histori tjetër, ti edhe morën 100 milion lek. Idiotizmi i madhë, s'ka gojë njëri të thotë të gjërë. A i rinë ato grupin e nacionalistëve të cilët kishin kauzën e antifashizmit. Me gjithë ato, ata përfunduan çuditërisht në kolaboracionistë. Gjatë shumicës apo pjesës më të madhe tjetës ti, por për një periudhë caktuar kohë gjatë lutjes dytë botërore, kreu veprime të cilat kishin një kosto si për atë vetë, për politikën ndjekur nga ai. Përballet me të kaluarën ka qenë pjesë e problemit që ka Shqipëria me historinë e saj. Mitat Frashëri është një figurë jetën dhe veprën e të cilit duhet ta njohin të gjithë shqiptarët. Historia e tij është historia e krijimit të Shqipërisë. Ishte nga fundi i jetës kur ngulmonte që organizatës politike që themeloi dhe drejtoi në emigracion të ushqente pikërisht kultin e kombit. Ëndroi dhe punoi pa u lodhur për këtë vend. Gaboi, patjetër që edhe e gaboi. Por për këtë zgjedhje së tij në luftën e dytë botërore, ai mbeti një dashnor i dritës në MMD-un e tij. Sonte, ora 20:15 në ekskluziv, drejt hijet e Mitat Frashërit.